është pjesë e dashnisë. Dashnisë. Aspak, jo, parja nuk është pjesë e dashtënisë. Nuk është dashuria gjithçka. Është parja gjithçka, po? Nuk po them që është parja gjithçka. Parja dhe senet që ai ka me të majtë në jetën, jo, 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 Po është pjesë, është pjesë e dashnisë. Dashnisë. Aspak, jo, parja nuk është pjesë e dashnisë. Jo, jo, jo. Kur shkon në për një gotë verë të mirë, han karkalica, këta katunar të të perë. Po s'ka lidhje katunar, bile, qa shkon gruja jeme me mje lopën se marrë kurrë. Oh, ha, oh, E këtë dashni në e ka. Unë e pak shumë. Po, po, veç një minutë. A ke thonë që kemi, a ke thonë që kemi eldele? Pa tjetër, e gjoj keqe, mos e lidh me çka kesh të thonë nëse Natyrisht se çështja materiale nuk duhet. Veç të sqaroj një sen mos të keq kuptona. Pa dyshim që përderisa unë e përmendi që edhe kushtet financiare janë një në rol goxha i rëndësishëm në çiftet e ditës së sodit, asnjëherë nuk them që do të mu martu me dikon vetëm për kushte materiale. Po, asnjëherë, asnjëherë, asnjëherë. Po, unë bëna shaka ajo pjesa. Pa tjetër që ti do të me dash personin, me pas ndjesi, me pas mirëkuptim, respekt, me kalu sa ma mirë, po një ndër gjanat kyçe, po ashtu do të me kon edhe kushtet e mira financiare, ti nëse s'mendon për veten tënde, ti do të me mendu për fëmijët e tu nesër mas nesër.